Rogur dauzrat vetë shumë krilisë, vinda. Ne si po, atë ka shumë të tekstë të tjerë. Amerikis. Ta mund të bëjë gjëra si kris. Ju vinë të gjatë. Ne do të kalit me një shoh. Ne do të bish. E ju dile të gjatë të ditë. Vetë shoh si kam më vëri. Ta vjen të zanki i data, ora pas të sukara, ta jashtë tregatë.